Por për të mësuar se çfarë ndodh aktualisht në Dukatë dhe jo vetëm, por në të gjithë zonën e Vlorës, kam një komunikim telefonik të drejtë për drejtë kolegun Armand Xhelili. Armand, të përshëndes, si e kemi situatën aktualisht i flasi? Po, përshëndetje. Në fakt, me atë që ka u pambrëmjen e djeshme deri në orët e para të mëngjesit, pra deri në orën 4 të mëngjesit, situata në zonën e Dukatit ka qenë thjesht katastrofike, kjo për shkak të masave gjigande në të cilën morëm flasje. Ishte një vatre vogël fillimisht kur ne kemi raportuar ditën e djeshme rreth orës 15 të pasdites dhe rreth orës 18 deri në orën 18 ka qenë situata dizhe që me një vatre të vogël, por që në orët e vona të mbrëmjes rreth orës 22:30 flakët morën për masa më të mëdha duke rrezikuar edhe disa banesa. Në fakt kanë qenë forcat e zjarfikse së mbrëmjen e djeshme të cilët kanë shkuar me këmbë dhe 60 ushtarak forcat armatosra të cilët kanë bajtur të mundur mos përhapin e flakëve deri në orët e parë të mëngjesit, kur dhe helikopteri ka ardhur nga Tirana rreth orës 6 të mëngjesit të sotë për të hedhur kova me ujë dhe për të bërë të mundur shfrynjen e flakëve. Ka qenë një punë e vështirë për gjatë gjithë natës me forcat toksore të armatosura dhe forcat e zjarfikses në të cilën kanë arritur që të kontrollojnë flakët pasi ishin shumë fare pranë banesave. Gjithsesi, situata sot vijon të jetë disi normale, por nuk mund të themi se zjarri i lëshuar totalisht, kjo për shkak të disa vatrave të vogla të cilët vijojnë të jenë ende aktive. Edhe helikopteri në fakt ka filluar që prej orëve 6 të mëngjesit të hedhë ujin në këto vatra, duke që trashësia e gjetheve apo e pemëve të thata bëjnë që këto vatra të aktivizohen sërish dhe të kemi të njëjtat situata të cilët prej ditësh apo prej 14 ditësh ne kemi raportuar nga zona e Dukatit nga Karaburuni. Një vatre vogël zjarri ndodhet edhe në gjirin e Gramës në këto momente që flas, por që të dyja vatrat nuk në këto momente nuk paraqesin rrezik. Pra është orët e mbrëmjes në të cilën ne pa vënë mbrëm ku situata ishte goxha alarmante. E qatë, Armand, më dëgjon? Po. Atëherë, flasim pak në lidhje me ndërhyrjen që vijon tashmë nga toka dhe nga ajri, sa efektiv janë të angazhuar, e ndërsa që mund të themi në lidhje me aktivizimin e helikopterve të cilët kanë ardhur në ndihmë të Shqipërisë për të bërë të mundur shuarjen e flakëve me ujë. Në fakt për gjatë këtyre dy ditëve në të cilën ne kemi parë që ka qenë një helikopter i ardhur nga Holanda, mos gaboj, me një kovë në të cilën mban më shumë 5 fishin e litrave të ujë si ndryshme nga një helikopter shqiptar, unë ajër kam parë vetëm këtë helikopter të ardhur nga jashtë, në të cilën edhe pse ka punuar edhe në mëngjes, por edhe në orët e pasdites, duket se nuk ka qenë shumë fiktive. Ndoshta kjo është për shkak të situatave që operatorët e lartë bëjnë punën e vete dhe ndizën sërish apo aktivizojnë sërish. Një punë e mirë për nga helikopteta për nga ajri ka qenë pikërisht zona në Gumenis dhe në Gjorm, ku helikopteri ka bërë një punë thuajse shumë herë më të mirë se çka ka ndodhur në Karaburun dhe në Dukat. Kjo për shkak se ndoshta ishte një helikopter me përmasa më të vogla dhe edhe rezervuari i ujit ishte shumë fare pranë, çka bëri të mundur mos prapin e flakëve në për banesa të tjera, pasi ne kemi thënë disa që rrezikojnë tre fshatra. Ndërkohë që sot në Karaburun dhe në Dukat janë forcat e zjarfikse që kanë shkuar nga Vlora, janë forcat e zonave të mbrojtura të cilët janë në malin e Dukatit ku shikojnë vatrat e zjarrit nga gjiri i Gramës nëse kalojnë apo jo, pasi kemi përmendur disa herë që vatra e zjarrit apo flakët kanë rrezikuar disa herë për kënë llogaraz. Nuk kanë qenë shumë afër, por ndoshta era e fortë i ka mbajtur nën presion të gjitha instancat për këtë për të bërë të mundur që flakët të mos prekin parkun e llogaraz, pasi si duhet në sa i park preket atëherë thjesht gjithë fshati turistik llogaraz do të përfshinë flakët. Por që sot kemi në teren më shumë se 150 forca, të paktën këto kanë pasur informacion nga fundit armatosar, forca të zjarfikses, si dhe helikopteri holandez i cili vijonte edhe kova me ujë pikërisht mbi malin e Dukatit.